Shërbime se policisë kufitare të portit të Durrësit në vijim të kontrollë dhe përgutitje në paligjshmërive në kufi, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, kanë goditur tre raste të paligjshmërive. Tretoria policisë së Durrësit i ka referuar materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet, MS, 60 vjeç banues në Maqedoninë e Veriut, pasi gjatë kontrollit në hyrje janë gjetur 18.900 euro që nuk i kishte deklaruar në kufi. Po kështu shtetasi me inicialet, RK, 54 vjeç banues në Shkodër, pasi gjatë kontrollit në automjetin e tij u gjetën 80 litra vaj dhe shishe vere pa faturë për katse. Shtetasi me inicialet, UN, 29 vjeç banues në Kosovë, pasi nga dalja ka paraqitur në sporter pasaport dhe kartë identiteti me të dhënat e një tjetër shtetasi nga Kosova. Gjithashtu, u ndalua shtetasi me inicialet, SG, 32 vjeç banues në Korçë, pasi nga verifikimet e kryera rezultoi se i shpallu në kërkim, sepse gjykata e Tiranës kishte saktuar ndaj tij masën e arrestit arrest me burg për veprën penale të vjedhjes. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.